Zbritja e Isait alejhi selam. Përpara se të flasim për zbritjen e Isait, birit të Merjemes alejhi selam, do të ishte më mirë që të njihemi së pari me përshkrimin e tij në tekstet e Sheriatit. Përshkrimi i Isait alejhi selam. Sipas transmetimeve të ndryshme, ai është një burrë me trup mesatar, as i gjatë as i shkurtër, i kuq, me trup të mbledhur dhe me kraharor të gjerë, me flokë të gjatë të shtrirë, sikur të kishte dalë nga një banjë me avull, të krehur mirë, që mbushin të dy supet. Ja disa nga hadithet e transmetuara në lidhje me këtë përshkrim. Buhariu dhe Muslimi përcjellin nga Ebu Hurejra se i Dërguari i Allahut alejhi selam ka thënë, Natën e Israsë takova Musain. I Dërguari i Allahut alejhi selam e përshkroi atë dhe pastaj tha, Gjithashtu takova Isain. I Dërguari i Allahut alejhi selam e përshkroi atë dhe pastaj tha, Mesatar, i kuq, sikur të kish dalë nga një banjo me avull. Buhariu përcjell nga Ibën Abasi se i Dërguari i Allahut alejhi selam ka thënë, Unë pashë Isain, Musain dhe Ibrahimin. Isai ishte i kuq, me trup të mbledhur dhe me kraharor të gjerë. Muslimi përcjell nga Ebu Hurejra se i Dërguari i Allahut alejhi selam ka thënë, Unë isha në Hixhër dhe Kurejshët po më pyesnin. Ndër të tjera tha, unë pashë Isain, të birin e Merjemes alejhi selam, në këmbë duke u falur. Ai që i ngjan më shumë atij është Urvetu ibn Mesud eth Thekafiu. Buhariu dhe Muslimi përcjellin nga Ibën Omeri se i Dërguari i Allahut alejhi selam ka thënë, Mbrëmë pashë në Qabe një burrë esmer, si më e bukura ngjyrë esmeri që mund të kesh parë ndonjëherë tek një burrë. Ai kishte flokë që i arrinin deri në supe dhe që ishin flokët më të bukur që mund të kesh parë ndonjëherë. Ai sapo i kishte krehur dhe ato pikonin ujë. Ai ecte i mbështetur mbi dy burra ose i mbështetur në supet e dy burrave dhe po bënte tavaf rreth shtëpisë, Qabesë. Unë pyeta, cili është ky? M'u tha, ky është Mesihu, biri i Merjemes. Buhariu përcjell se Ibën Omeri ka thënë, Jo pasha Allahun, i Dërguari i Allahut alejhi selam nuk ka thënë për Isain që ai është i kuq, por ai ka thënë, pastaj përmendi hadithin e mësipërm. Musliu përcjell nga Ibën Omeri se i Dërguari i Allahut alejhi selam ka thënë, Unë pashë një burrë esmer, përmendi hadithin derisa tha, me flokë të krehura. Në hadithet e përcjella për përshkrimin e Isait alejhi selam, duket sikur ka një mospërputhje midis tyre, sepse diku përshkruhet me ngjyrë të kuqe dhe diku esmer. Përshkruhet gjithashtu me flokë të shtrira dhe diku me flokë të dredhura. Për sa i përket ngjyrës së tij, mund të themi se nuk ka mospërputhje midis të kuqes dhe ngjyrës esmere të tij, sepse ngjyra esmere për të mund të jetë e pastër dhe e kulluar si në origjinë. Ndërsa kundërshtimi i transmetimit që e përshkruan Isain si një burrë me ngjyrë të kuqe nga ana e Ibën Omerit nuk merret për bazë, sepse kundërshtimi i tij në këtë rast bie ndesh me atë që kanë mësuar të tjerët. Ebu Hurejra dhe Ibën Abasi kanë përcjellë se Isai alejhi selam është një burrë me ngjyrë të kuqe. Përshkrimi i Isait alejhi selam në disa hadithe me flokë të shtrira dhe në disa të tjerë me flokë të dredhura, edhe pse janë dy cilësi që bien ndesh me njëra-tjetrën, mund të themi se flokët e tij janë të shtrirë e jo të dredhura, sepse fjala arabe xhadun, e cila përdoret në disa kuptime, në përdorimin e saj në këto hadithe nënkupton trupin e ngjeshur e të mbledhur. Përshkrimi i zbritjes së Isait alejhi selam. Pas daljes së Dexhalit dhe shkatërrimit të tij nëpër tokë, Allahu i Lartësuar dërgon Isain alejhi selam dhe e zbret në tokë. Isai alejhi selam zbret në Minaren e Bardhë në lindje të Damaskut në Sham, i veshur me dy rrobe të lyera me shafran e me të kuqe. Duart i ka vendosur mbi krahët e dy ëngjëjve. Kur e ul kokën uji pikon dhe kur e ngre rrokulliset prej tij si kokrriza perlash. Çdo jomusliman që e arrin fryma e tij vdes, dhe fryma e tij arrin atje ku arrin shikimi i tij. Ai do të zbresë e do t'i bashkangjitet grupit të shpëtuar, i cili lufton për të vërtetën, i bashkuar kundër Dexhalit. Ai zbret në kohën kur muslimanët janë bërë gati të falin namazin dhe falet pas prijësit të këtij grupi. Ibën Kethiri ka thënë, Isai zbret mbi minaren e bardhë lindore të Damaskut. Ky është mendimi më i njohur. Në disa libra kam lexuar se ai zbret në minaren e bardhë në lindje të xhamisë së Damaskut. Ndoshta këto fjalë janë më të saktat. Nuk ka minare lindore në Damask përveç minares në anë të xhamisë Emevije. Kjo minare është më e përshtatshmja, sepse Isai zbret kur muslimanët janë bërë gati të falin namazin dhe prijësi i muslimanëve i thotë, O shpirt i Allahut, dil përpara dhe na prij. Ai i thotë, Dil ti përpara, sepse thirrja për namaz u bë për ty. Ndërsa në një transmetim tjetër thuhet, Ju jeni prijës të njëri-tjetrit dhe kjo është një dhuratë e Allahut për këtë umet. Ibën Kethiri ka përmendur se në kohën e tij, rreth vitit 741 Hixhri, muslimanët rindërtuan një minare me gurë të bardhë. Ndërtimi i saj u mundësua prej pasurisë së të krishterëve, të cilët kishin djegur minaren e mëparshme. Ndoshta ky fakt mund të konsiderohet si një argument mbi vërtetësinë e profecisë së Muhamedit alejhi selam, ku Allahu mundëson ndërtimin e kësaj minareje me pasurinë e të krishterëve, që më pas aty të zbresë Isai, i biri i Merjemes alejhi selam, i cili vret derrin, thyen kryqin dhe nuk pranon më xhizjen prej tyre, por vetëm të pranojnë Islamin. Por ata dhe mohues të tjerë përveç tyre, ose do të bëhen muslimanë, ose do të vriten. Në hadithin e gjatë të Neuas ibn Semanit, ku është përmendur Dexhali, përmendet edhe zbritja e Isait alejhi selam. I dërguari i Allahut thotë, Kur të dërgojë Allahu Isain alejhi selam, ai zbret në minaren e bardhë në lindje të Damaskut në Sham, i veshur me dy rrobe të lyera me shafran e me të kuqe. Duart i ka vendosur mbi krahët e dy ëngjëjve. Kur ai e ul kokën, uji pikon, e kur e ngre, rrokullisen prej tij si kokrriza perlash. Çdo jomusliman që e arrin fryma e tij vdes dhe fryma e tij arrin atje ku arrin shikimi i tij. Ai e kërkon atë, Dexhalin, dhe arrin në portën e Ludit dhe pastaj e vret. Pastaj Isai shkon tek disa njerëz, të cilët i ka mbrojtur Allahu prej tij, Dexhalit, u fshin atyre fytyrat dhe u tregon për gradat e tyre në Xhenet. Argumente për zbritjen e Isait alejhi selam. Zbritja e Isait alejhi selam në kohën e fundit është një prej shenjave të mëdha të Kiametit, e bazuar në Kuran dhe në hadithet e sakta që arrijnë gradën muteuatir. A. Argumente nga Kurani për zbritjen e Isait alejhi selam. Një, Fjala e Allahut në Kuran, Kur u soll si shembull i biri i Merjemes, Isai alejhi selam, populli yt o Muhamed, menjëherë nisi të qeshë duke thënë, A janë më të mirë idhujt tanë apo ai? Ata ta paraqesin këtë shembull vetëm për shkak se duan të hahen, sepse janë popull grindavec. Isai është vetëm një rob, të cilit ne i dhuruam profeci dhe e bëmë shembull për bijtë e Izraelit. Sikur të duam, ne do t'ju shkatërronim dhe, në vendin tuaj, do të bënim engjëj, që do t'ju trashëgonin në tokë. Në të vërtetë, ai është shenjë e orës së Kiametit, në ardhjen e së cilës mos të dyshoni kurrsesi. Këto ajete flasin për Isain alejhi selam. Në fundin e tyre përmenden fjalët, Në të vërtetë, ai është shenjë e orës së Kiametit, ku tregohet se Isai alejhi selam zbret para ditës së Kiametit dhe zbritja e tij është një prej shenjave që tregojnë se Kiameti është afër. Fjala Lejl Mun transmetohet në dy këndime. Këndimi i dytë, Leale Mun, nënkupton fjalën shenjë dhe kuptimi i ajetit atëherë është ky, Në të vërtetë, ai është shenjë e orës së Kiametit. Ky këndim përcillet nga Ibën Abasi, Muxhahidi dhe prej shumë imamëve të tjerë të tefsirit. Imam Ahmedi përcjell nga Ibën Abasi në lidhje me kuptimin e këtij ajeti, Në të vërtetë, ai është shenjë e orës së Kiametit. Se këto fjalë nënkuptojnë shfaqjen e Isait, birit të Merjemes alejhi selam, përpara se të bëhet Kiameti. Hafidh Ibën Kethiri thotë, Përemri në këtë ajet i atribuohet Isait alejhi selam dhe ky është mendim i saktë, sepse vijimësia e kontekstit bën fjalë për të. Konsiderimi i dërgimit të Isait alejhi selam si profet, i cili i ngjall të vdekurit dhe shëron të verbërit, lebrozët e të tjera sëmundje, si një ndër shenjat e Kiametit është diçka e largët dhe e papranueshme. Më larg se kjo është mendimi i disa dijetarëve që përemri në këtë ajet i atribuohet Kuranit. 2. Fjala e Allahut dhe për fjalët e tyre, ne e vramë Mesihun Isain të birin e Merjemës, të dërguarin e Allahut, por ata as e vranë, as e kryqëzuan, por ashtu u është dukur. Ata që nuk u pajtuan për çështjen e tij, me siguri që gjenden në dyshim për të. Ata nuk kanë ditur kurrë gjë për të, por vetëm kanë hamendësuar. Ata në të vërtetë nuk e kanë vrarë, por Allahu e ka ngritur pranë vetes. Allahu është i Plotfuqishëm dhe i Gjithëdijshëm. Të gjithë ithtarët e Librit do t'i besojnë atij para se ai të vdesë dhe në Ditën e Kiametit ai do të jetë dëshmitar kundër tyre. Këto ajete tregojnë se jehudët nuk arritën ta vrasin Isain alejhi selam, as ta kryqëzojnë atë, por Allahu e ngriti atë në qiell, sikurse tregohet në ajet. Kujtoje, o Muhamed, kur Allahu tha, O Isa, Unë do të të marr, do të të ngre pranë Meje. Këto ajete gjithashtu tregojnë se Isain alejhi selam kanë për ta besuar një pjesë e ithtarëve të Librit përpara se ai të vdesë, kur të zbresë, në kohën e fundit. Këtë e dëshmojnë hadithet e sakta, të cilët arrijnë gradën muteuatir. Në hadithe të sakta përcillet se ai do të zbresë mbi minaren e bardhë lindore të Damaskut dhe do të vrasë Dexhalin. Ajeti kuranor, Kujtoje o Muhamed, kur Allahu tha o Isa, Unë do të të marr, do të të ngre pranë meje dhe do të shpëtoj ty nga ata që nuk besojnë. Është një argument, i cili tregon që Allahu nuk ka pasur si qëllim me të vdekjen e Isait, sepse po të kishte si qëllim vdekjen, atëherë Isai alejhi selam do të ishte si të gjithë besimtarët e tjerë, ku Allahu i merr shpirtrat e tyre dhe i ngre në qiell. Me kaq bëhet e qartë se po të nënkuptohej vdekja e Isait në këtë ajet, nuk kishte pse të përmendej në mënyrë të veçantë. Po kështu edhe fjalët, dhe do të shpëtoj ty nga ata që nuk besojnë. Sepse, nëse shpirti i tij do të qe larguar nga trupi, atëherë trupi i tij do të gjendej në tokë si të gjithë trupat e profetëve të tjerë. Gjithashtu Allahu i Lartësuar në një ajet tjetër thotë, Por ata as e vranë, as e kryqëzuan, por ashtu u është dukur. Ata që nuk u pajtuan për çështjen e tij, me siguri që gjenden në dyshim për të. Ata nuk kanë ditur kurrgjë për të, por vetëm kanë hamendësuar. Ata në të vërtetë nuk e kanë vrarë, por Allahu e ka ngritur pranë vetes. Pjesa e fundit e këtij ajeti tregon se Isai alejhi selam u ngrit në qiell me trup e me shpirt, sikurse tregohet edhe në hadithe të sakta që ai do të zbresë me trupin dhe shpirtin e tij. Nëse ky ajet do të nënkuptonte vdekjen e Isait alejhi selam, atëherë do të thuhej, Ata as e vranë as e kryqëzuan, por ai vdiq. Për këtë arsye me fjalën arabe muteuefike që përmendet në ajet, dijetarët nënkuptojnë marrjen e Isait alejhi selam me trup e me shpirt. Fjala et-teuefi nuk nënkupton marrjen e shpirtit pa trupin dhe as marrjen e të dyve pa ndonjë argument. Kjo fjalë mund të nënkuptojë edhe gjumin, sikurse vihet re në fjalët e Allahut. Ai jua merr shpirtrat, ju vë në gjumë natën, duke e ditur ç'keni bërë ditën. Dhe, Ai ju dërgon rojtarë, ëngjëj, të cilët, kur ndonjërit nga ju i vjen vdekja, ia marrin shpirtin duke mos bërë kurrfarë lëshimi. Si dhe, Allahu ua merr shpirtrat atyre që u ka ardhur çasti i vdekjes dhe atyre që nuk kanë vdekur, por që janë në gjumë. Pastaj, Ai ndal shpirtin e atij që është i caktuar vdekja. Pastaj, Ai ndal shpirtin e atij që i është caktuar vdekja, ndërsa të tjerëve ua lë deri në një kohë të caktuar. Me të vërtetë, këto janë shenja për njerëzit që mendojnë. Këtu nuk do të flasim për këtë temë, por donim të sqaronim se Isai alejhi selam është ngritur në qiell me trup e me shpirt dhe është gjallë në qiell dhe do të zbresë në kohën e fundit dhe se do ta besojnë ata që janë të pranishëm prej ithtarëve të librit, sikurse e ka përmendur Allahu në Kuran, Të gjithë ithtarët e librit do t'i besojnë përpara se ai të vdesë. Ibën Xheriri ka thënë, Ne na ka treguar Ibën Beshari, se i ka treguar Sufjani, i cili transmeton Ebi Husaj, e ky prej Said ibën Xhubejrit, se Ibën Abazi në lidhje me ajetin Të gjithë ithtarët e librit do t'i besojnë para vdekjes së tij, ka thënë, Përpara vdekjes së Isait, birit të Merjemes. Ibën Kethiri ka thënë se zinxhiri i këtij transmetimi është i saktë. Ibën Xheriri pasi ka paraqitur mendimin e dijetarëve në lidhje me kuptimin e këtij ajeti ka thënë, Më i saktë është mendimi i atyre që kanë thënë se komenti i këtij ajeti është ky, Ithtarët e librit do të besojnë Isain përpara se Isai të vdesë. Ibën Xheriri me zinxhirin e tij përcjell nga Hasan Basriu se ka thënë, Përpara se të vdesë Isai, Pasha Allahun, ai tani është gjallë tek Allahu, mirëpo kur të zbresë, ata kanë për të besuar të gjithë. Ibën Kethiri thotë, Kjo që ka thënë Ibën Xheriri është pa dyshim fjala e saktë. Qëllimi i vijimësisë së ajetit është hedhja poshtë e pretendimeve të jehudëve se gjoja vranë Isain dhe e kryqëzuan atë. Allahu ka lajmëruar se nuk ka ndodhur një gjë e tillë, por ju është dukur sikur e kanë bërë një gjë të tillë. Ata vranë atë që ngjasonte me Isain, duke mos e hetuar një gjë të tillë dhe Allahu e ngriti Isain për tek Vetja. Isai vazhdon të jetë i gjallë dhe do të zbresë përpara ditës së Kiametit, sikurse tregojnë hadithet e sakta, të cilët arrijnë gradën Muteuatir. Ibën Kethiri ka përmendur se përcillet nga Ibën Abazi e të tjerë në lidhje me ajetin, para vdekjes së tij, se përemri këtu i atribuohet ithtarëve të librit dhe pastaj ka thënë, Kjo, nëse është e saktë, nuk bie ndesh me atë që thamë, por gjithsesi më e sakta në kuptim dhe në zinxhirin e transmetimit është ajo që thamë më lart.